qënë tek Virgjeresha? Tek Virgjeresha. Shënja e për kujdesjes dhe punës pastër. Duke se Virgjeresha di shumë mirë nga ta nisi një punë. Zakonisht Virgjeresha nuk thon asnjëherë kur marrin një punë për sipër që do të arrin ose nuk e marrin, thon ndoshta do të bashkëpunojmë. Por Virgjeresha din shumë mirë dhe ku do shkojnë. Është një moment tani për Virgjeresha. Ka një mundësi plus Virgjeresha këtë periudhë sepse arrin maja në fushën e karrierës, por kanë dhe i diçka shumë të madhe në lidhje me punën e tyre, në lidhje me disa para i burim të ardhshme të dyta e kanë mundësinë dhe koha më perfekte nëse do të bëjnë zgjidhjen e duhur, mundësitë që ata kanë, nga data 1 deri në datën 14 nëntor, që kanë një mundësi shumë të mirë në lidhje me udhëtime, lidhje me dokumente, lidhje me çështjet penale, në lidhje shumë sa është momentale, edhe do të gjejnë zgjidhje. Është koha e zgjidhjes të problemeve ligjore për sa përket Virgjereshave dhe pse jo, është momenti dhe mundësia më e mirë e mundshme në ndikime të mëdha. Në çështje shpirtërore, të largëta, lidhjet e largëta janë shumë afër. Kan pasur një problem me këtë gjë, do ta zgjidhin. Pikërisht edhe kur mund ta zgjidhin? Nga data 4 deri në datën 9. Është një periudhë shumë e mirë kjo, që mund të zgjidhet dhe të arrihet ajo. Problematika që kanë ose dëshira që kanë në dashuri. Që kanë. Edhe i shtëpi që nuk e kanë marrë akoma një dokument, do ta zgjidhin. Perfekt.